e i shoqëruar nga menaxheri shqiptar arrestohet këngëtar i njohur Nipi Bolzit. Nipi i bosit të mafjes, si a çfarë gjeti policia që fundosi. Këngëtari italian Nico Pandetta është arrestuar nga policia Milanos pasi ishte dënuar me 4 vite e gjysmë me 4 vite gjysmë muaj burg për trafik, droge dhe evazion. Nipi bosit të mafjes Turi Capello u vendos në pranga nga policia mëngjesin e së mërkurës në 19 tetor. Ai kishte 12.000 euro para kesh me vete, sa po firmosa një kontrat milioneri, u tha i agentve të policis. Në momentin kur u kap nga policia Pandetta, ishte me menaxherin e tij shqiptar 33 vjeç, emri të cilit nuk është bërë i ditur nga mediat italiane. Këngëtari po qëndronte në një hotel në Via Francesco Paolo Miceti dhe përgjatë ditës së martë ka qenë në vëzhgim nga policia, por ka qëndruar brenda përgjatë gjithë ditës. Rreth orës 8 të mëngjesit të smërkurës ai doli me kapuç në kokë dhe hipi në një makinë që drejtohej nga një 38 vjeçar italian. Agentët e ndoqën makinën për disa kilometra dhe më pas vendosën ta kapnin në momentin kur rruga ishte bllokuar nga semaforët në mënyrë që ai të mund të mos largohej. Në dëshmitë e tij në komisariat ai u shpjegoi hetuesve se së shpejti do të kthehej në Catania për t'u dorëzuar, ndërsa zbulonte vendodhjet e tij edhe në rrjetet sociale ku së fundmi kishte bërë tag në Milano. Gjykata e Catanias lëshoi urdhrin e arrestit ndaj tij në 12 tetor, por kur policia shkoi në banesën e këngëtarit nuk e gjetën aty. Ndaj vendosën në lëvizje kolekte tyre në Milano për të kapur këngëtarin i cili kishte lënë gjurmët në rrjetet sociale. Në njërin nga postimet shkruante ja mësuar në hapësira të ngushta shtëpitë vogla qelit. Nga brenda qelive do t'ju jap muzikë të re. Do të dal dhe do të më shihni më të fortë se më parë. Kur u ndalua ju tha agentëve se kishte ardhur në Milano për të nënshkruar një marrëveshje rekord prej miliona lekësh dhe se më pas do të dorëzohej në burg në Sicili. Në një çantë kishte 12.000 euro kesh të gatshme. Nico Pandetta është 31 vjeç dhe ka një të kaluar dhe të tashme të trazuar. Në debutimin e tij si këngëtar ai kushton këngë xhaxhait të tij Salvatore Turi Capello, shefi i drogës në Cosa Nostra, i cili ndodhet në qelinë e tij në 41 biz që prej vitit 1993. Hiti i tij më i famshëm titullohet Pistole nella Fendi, ku në tekst ka referencat vazhdueshme për trafikun e drogës, nderin, heshtjen dhe urrejtjen ndaj policisë dhe karabinierëve. Një këngë që është kthyer shpejt në një frazë tërheqëse në rrjetet sociale ku Pandetta ka mbi 709.000 ndjekës në Instagram dhe 400.000 në TikTok. Ndonse shumë prefekturat italise e kanë penguar vazhdimisht që të bëjë koncerte live për shkak të teksteve të këngëve të tij, në të cilat lartëson mafien, Pandetta këndon në klube, diskoteka.